Kryetari i Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë, profesor doktor Sali Berisha, përshëndeti sot 9 vjetorin e ndërhyrjes qirintare të NATO-s në Kosovë, si një nga ngjarjet më të mëdha në historinë e Europës pas luftës në tërsi dhe në historinë e Aleancës Atlantikut Verior pas shembjes së Perdes së Hekurt. Me ndërhyrjen e saj, Aleanca Atlantikut Verior i dha fund barbarive të një regjimi kolonial në Kosovë, qliroi Kosovën dhe bëj të lirë pas 6 shekush qytetarët e saj. Me këtë betej, Aleanca Atlantikut Verior zhvilloj gjithashtu dimensionin e saj të ri në mbrojtjet e të drejtave dhe lirive njërzore të qytetarëve të shtypur. Shqiptarët do t'imbeten për herë një njohës Aleancës Atlantikut Verior, kombeve dhe vendeve antare të saj, për betejën e tyre shqirimtare për qytetarët e Kosovës.